Por do dini që shumë shpejt, ajo do të lançoj vërtet hitin e saj të ri, bashkë me klipin. Genda Ismail nga parlamenti 2XL. Sna u hapen lekët me Genda, me motër. Genda, të falenderoj për pjesëmarrjen. Nëse ke dëshirë, mund të këndosh me ne, është kënga e futit episodit. Tashini këndojmë një këngë, ne këndojmë një këngë. Vërtet? Po. Okay. Ne kemi atë ritualin e këngës halëve tona, dhe të përdiqme së tonë, Albano, në tast. Vëre kufjen, tefta, kufje. Jo, s'kallëve. Ullot. Kujdes, aman. Gati? Vedëm më nga bëni nga këso si kongres të mverit. Letë din këngë nga ma, mirë? Êshtë një këngë bukur që unë me Julin e menduam, më bërë një problem shumë aktual, që po ndodhë tani në Shqipëri, shpesojmë të pëlqej. Po s'ju pëlqeju, no one gives a shit. Tre? Quattro? Që dje filluan aplikimet, që dje fotografit dhe printimet, do shkojnë në tokën e premtuar, Amerikë, në vëndin e bekuar, o në filloj lotaria, do ikinën, po ikën e gjithë qoqnia. Nuk mundi më qau trapin Shqipria, shkojmë në Amerikë. Do i pim në avion, do shkojmë drejt e në Washington. Po sëse do shpëtojmë, gjysmën e rogës prap këtu do të dërgojmë. Se kemi borgje shumë, por ruhemi pashku. La la, shkojmë drejt në Washington. Po sëse do shpëtojmë, gjysmën e rrugës prap tu do e dërgoj. Se kemi borgje shumë, po ruhemi pashkum. Prandaj, insieme, do shkojmë në Zonja dhe zotri, ky ishte spektakli i bëmës e sotme, përsa i përket apartamentit të XL. Keni qeshur dhe eni knajgjur me Julin, me Albanon, me Cubin, Misjanin, Egin, Elionin, Andrean, Erandin dhe Genda Ismaili e ftuar speciale. Ne do takohemi sërish javën tjetër për një program me më shumë të qeshura, me më shumë humor, deri atëherë, do të shih qef.